Task Forca do jetë në veprim gjatë gjithë kohës në shërbim të cilësisë së plazheve në vendin tonë, shpreh kështu Ledion Lako, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit. Shumë institucione që varen drejt për drejt nga Ministria e Turizmit dhe ky grup do kontrolloj çdo subjekt i cili ka plotësuar kriteret apo nuk i ka plotësuar ato. Do jemi në komunikim të drejt për drejt çdo ditë të task forces deri në fund të korrigut për të realizuar këto objektiva dhe edhe një herë përsëris që nuk do tolerohen sidomos kriteret që kanë të bëjnë me sigurinë e jetës. Pra, vrojtuesi i plazhit dhe mjedisi i pastër janë pikat kryesore ku nuk do tolerohen nga inspektorati. Por jashtë vëmendjes së task forces për plazhet nuk jojnë as vendet që kanë zënë shezllone si dhe pjesa që është lënë si plazh publik. Përgjegjësia është e njësive të qeverisjes vendore, pra e bashkive, që duhet ta kishin darë këtë pjesë dhe 20% është plazhe publike të cilat janë vertikale dhe duhet kenë vijën fundore bregun e detit dhe 80% janë plazhe private. Këtu ne do veprojmë edhe për bashkitë të cilat nuk kanë marrë masa për ndarjen e saktë të plazheve 20% siç e përcakton dhe vendimi i Këshillit të Ministrave. Ngritja kësaj task force është vlerësuar domosdoshme pasi sipas Ministrisë së Mjedisit dhe Turizmit nga Velipoja deri në Sarandë akoma nuk janë vendosur vëzhguesit e plazhit, që është masa e parë për sigurinë e pushuesve.